أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. Të gjitha falëndërimet absolute i takojnë vetëm Allahu Gjella Gjelaluhu, Zotit të botrave, Kryusit të gjithësis. Për shëndetje të mëshira Allahu Gjella Gjelaluhu, qofshin bi më të mirën dhe zëtriju në pengamerve Muhammedin sallallahu aleyhi sallam, bi shok të ti besnik, bi familët ti të ndarshme, dhe bi gjitha ta të cilët e ndjekë rrugën e ti me të mirë deri në ditën e gjikimit. Me lejnë Allahu Gjella Gjelaluhu, do të vazhdojmë sezonën e re pas Ramazanit, pas muajit të bekuar me vargun e ligjëratave të cilat janë javore. E do të vazhdojna me librin të cilën e kemi fillue para muajit të Ramazanit, i cili është libri i hoxhës Ahmed Hafidh ibn Ahmed el-Hakemi, i cili është i titulluar Me'arijul Qabul, Me'arijul Qabul, shkallët e kabulit. Dhe më thonë shkallët me të cilat njeriu në gjitët dhe ngritët të Allahu Gjelle Gjelaluhu, dhe Allahu Gjelle Uala shpresohet që ta boje kabul, ta pranoje tek aj. Dhe është libër e cila është vequë në ndarjen e qështjeve të besimi dhe qka duhet besimtari me besue që me qenë musliman të Allahu te bare kjo vëtarë dhe në këtë dunjo. Para se me vazhdu në libër, kemi folë në filimin e ligjeratave për rëndësin e të folurit mbi temat e besimit. Pse neve si besimtar duhet me fol vazhdimisht për temat e besimit, dhe kemi cek shumë prej pikave të rëndësishme të cilat neve na e bojnë obligative dhe detyrë dhe farz që neve të folmi vazhdimisht për pikat e besimit. Edhe prej tyre është ngjallja e zemrës, mbajtja e imanit në vazhdimsi, e kështu me radhë pika të rëndësishme të cilat i kemi përmend në fillimin e ligjëratave. Mirë po, sot si parathonje e shkurt, sepse njeriu duhet me vazhdue në mësimin e besimit, në ligjërimin për besimin, në dëgjimin për besimin, vazhdimisht është një tematik të cilën e ka përmend njëri prej hoxhallarëve të mëdhoj, Muhammed Kudbi, Allahu e mëshiroft. Edhe ajo është duke shpjeguar hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe se ne ka nxjerr Imam Muslim nga Abu Huraira radhiyallahu an, se ka thënë alaihi salatu wassalam: bada al-islamu ghariban fa sayaudu ghariban kama bada fa tuba lil ghuraba. Ka thënë sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith, Islami ka filluar i huaj. Islami ka filluar i huaj. Dhe ka më kalu një kohë. Kjo shpjegim Imam Nevevijut në mes të hadithit, ka me kalu një kohë dhe ka mu këthi prap si i huaj, si kur që ka fillu i huaj. Pastaj në fund ka thënë alejhi salatu vesselam, për gëzime të mdoja, për gëzime të mdoja, lëvdata të mdoja për ata të zët janë me sifatin, me karakteristikën të huaj. Mirë po, Imam Ahmedi e ka nxjerr një shtesë të këti hadithit, ku në vazhdimin e këtij hadithit disa prej sahabëve kanë thënë: ja Rasulullah, i ka thënë: o i dërguari i Allahut, cilët janë këto të huaj? Kush janë të huajt? Pse të huajt? Sepse njeriu nga natyra e tij është kjo një pikë e rrezikshme, të cilën do ta diskutoj shkurt, se njeriu nuk duhet më kërkuë me qenë gurbetçar. Njeriu nuk duhet më kërkuë me qenë i huaj, sepse mund të mund të përzi ajo dëshira e të cilën ti dallum me të cilën i huaj. Njeriu nuk duhet gjithmonë me kërku se unë të kemi dallum dhe pastaj me mbuluat dëshirën për me qeni dallum me ata se unë jam i huaj dhe Islami i huaj, e kështu me radhë, me mblu me prada dhe mite. Jo, Imam Nevevijut thot, muslimani nuk e kërkon të qenurit i huaj, nuk ka dëshirë me qeni huaj, po nëse rrethanat ja detyrojnë me qeni huaj, ajo nuk ka problem. Kështu duhet me qeni besimtari. Imam Nevevijut thot, ka me kalu kohë, ka mu zbeh e vërteta Islami dhe thelbi Islamit, dhe kur të filloje prap më këthije në kuptimet e para, ka me qenë prap i huaj.
dhe ka thonë alej salatu sëram për gzime për të huaj. I kanë dhënë disa sahabe, kjo shtesa është në hadithën e Imam Ahmedit, i kanë dhënë disa sahabe, ja Rasulullah, kush janë të huajt? Këtu është ajo thelbi dhe gjurmimi i realitetit. A këto të huajt e kërkojnë me të qeni i huaj, apo ja u detirojnë rëthanat? Ja u detirojnë rëthanat. Që ka thonë, gile ja Rasulullah, me një gurabe. Thanë ja Rasulullah, oj dërgore, kush janë gurabat, kush janë njës të huaj? Tha, elledhine, juslihune, idha feseden nasu. Tha, alej salatu e selam, ata janë të cilët, përmirsojnë kur njerëzit të prishën. Kur njerëzit të prishën, të larkojnë nga rruga, të lajthitin nga rruga, të humbin realitetin e egzistencës të tëre, atar vinë disa njerëz të cilët janë prej përjasht të huaj. Pse të huaj? Sepse nuk janë me të zakonshmën, nuk jetojnë me të zakonshmët, e përmendin botën e përtejme, e përmendin ahiretin, dërsa njerëz janë të zhitur në këtë dunjo dhe duken të huaj. Madje edhe prej njerëz që thonë se janë musliman, duken të huaj. Andaj ka thonë alej salatu selam, ata të përmirsojnë kur janë tjerë të prishur. Apo në disa transmitime tjera, ka thënë sallallahu aleyhi sallam, elledhine juslihune ma efsedehun nës. Në një definicion tjetër, për nga meri aleyhi salatu e salam, ka thënë, ata janë të cilët e ndreqin ata që e kanë prish njerëzit. Nëse nuk ka ma vështirë dhe ma ngarku me punë, se sa tim me ndreq ata që e ka prish dikush tjetër. E tash, Muhammed Kudbi, Allah e më shëroft, e ka një libër të veçantë, ku e shpjegon këtë hadith, dhe thot, kështu, kjo hadith neve na obligon të folurit mbi besimin vazhdimisht. Të folurit dhe me mbajt ligjërata vazhdimisht dhe me shujt libra mbi besimin vazhdimisht. Dhe kjo hadith thot neve na e qartëson se për çka musliman duhet me fol. A duhet me fol thot për haramat dhe halalët apo për diçka tjetër. Thot shumica e thirrsave, mon e men, këto nuk janë fjalët e mia, janë fjalët e tij. Thot Muhammed Kudbi, Allah e më shëroft, shumica e thirrsave në islam e kanë ngatruar këtë meselë dhe nuk e kuptojnë. Thot në periudhat kur islami është i huaj, nuk folet për halalin dhe haramin. Nuk folet fare, hiç. Sepse nuk e kanë thelbin njerëzit. E kur nuk e kanë thelbin, bazamentin, temelin, nuk ka nevoj me fol për haramin. Nuk ka nevoj njerëzit me ju fol, kjo është haram, kjo është halal. Nuk ban dobi fare ajo. Ajo është vetëm me u fladit ti dhe me thonë se ligjerove edhe kështu me radhë. Ajo neve që ka na duhet, thot hoxha, është me folë që ka folë për nga meri sallallahu aleyhi sallem. Dhe këtu e përmen një pikë shumë të rëndësishme, që ka neve duhet me qenë në fokusin tonë, në vëmendjen tonë, vazhdimisht. Thot shikone, për nga meri aleyhi sallatu sallam ka thonë, janë dy periudha të gurbetit, të qenurit i huaj, i jashtë zakonshëm. Periudha ime dhe periudhe cila vazhdo një periudhë, Khulefaur Rashidin, udhëhecat e mirë, dhe kalon prap islami i huaj. Muhammed Kudbi thot kështu, sa vite ju dashtën pejgamberit alayhi salatu wassalam me largue gurbetllëkun e parë? 23 vite. 23 vite ju ka ndosh pejgamberit alayhi salatu wassalam me largue gurbetllëkun e parë. Është ballafaquar me ignorancat, me xahiljetin, me mekelit, me idhujtarët, me njerëz të vrasht, me njerëz të padishëm, me njerëz që ka thënë Allahu xhallahu ala, "Wa minhum ummiyun la ya'lamun al-kitab." Allahu xhallahu ala ka thujt arabët dhe prej tyre ka analfabeta, s'din as shkrim, as lexim, as kurrë hiç, nuk din me të kuptuar ato. Illa amania, ata këtë jetojnë me fantazia. Me këto është ballafaçu pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe e ka larguar gurbetllëkun e islamit dhe ka pru islamin e shëndosh. Mir po thot Muhammed Kudbi, 23 vite. Çështje shumë serioze. Thot neve tash nuk e kena pejgamberin. Thot mungesa e pejgamberit e vështirëson ala më shumë çështjen. Prezenca e pejgamberit e ka bërë çështjen e rënd. Se kanë nguh njerëzit, nuk e kanë dëgjuar njerëzit. 13 vite ka fol vetëm për një çështje, dhe ajo është adhurone vetëm Allahun xhelle xhelaluhu dhe mos i bani shirkati kaç. Vetëm kjo çështje. E ka kristalizuar, e ka pastruar, ka filtruar në vazhdimsi derisa është ngulit tek njerëzit. Kjo është pika e parë. Se neve na mungon pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe kjo ja shton rëndësinë, e ngarkon meselën, nuk është lehtë sot njerëzve mja u shpjegu islamin burimor. Me thonë, kjo është rruga e pejgamberit dhe kjo nuk është rruga e pejgamberit, sepse del lloj-lloj njeriu, lloj-lloj pushtetari i cili thotë kjo është rruga e pejgamberit dhe ti s'ki fuqi
ti mund është mu fladit, ti mund është me mendue, ti mund është edhe me fol. Mi po diçka tjetër është me arrit të këqëllimet, e diçka tjetër është veç me thonë se e arrit a une e thash një fjallë. Kur t'ju thojnë pushtetar të ndryshëm, kjo është islami. E ti thuj jo, kjo nuk është islami, pejgamberit alejhi salatu wasalam. Sa ndëgjohesh ti dhe sa ndëgjohet ai. Turma të mdhoja të njerëzve me miliona edhe miliard ju shkojnë aty atyre pas dhe thënë kjo është islami i pejgamberit alejhi salatu wasalam. Dhe kur ti thuë se islami pejgamberit alejhi salatu wasalam është diçka tjetër, nuk të beson kërkush. A e shikone sa është ngarkume? A e shikone sa është ngarkume meselja? Me ardh pejgamberi alejhi salatu wasalam, kështu thot Muhammed Kutbi, me ardh pejgamberi alejhi salatu wasalam, nuk është atë si shmendojnë disa njerëz se i ki zgjidh problemet me një herë. Jo. Se këto turma që ka i shifni, janë turma të emocionit, janë turma të doatrokitjeve, janë turma të entuziazmit, euforijës. A i këshin besu se unë jam pejgamberi? Me këto bot kuptimet që ka ju ka ngulit njerëzve. Njerëzit mendojnë se kjo bot ka fillu prej revolucionit borgjes-frances, prej të demokracia. Shumica njerëzve jetojnë me bot kuptimet se sikur dunjaja, mi thonë, kure ka fillu dunjaja, thot prej të revolucionit borgjes-frances. Në më thonë, prej kur ka fillu e revolucionit demokratik. E ma andeja ka pos dunjo? Ska pos ma andej. Në më thonë, mënyra se si mendoj njerëzit është prej atje. E ti e ki shumë problem mja paraci dhe mja reflektu e personitetin e madhë për nga Merit Alehi Salatu e Selam. E neve që ka në mbetet? Neve në mbetet mirë me studiu për nga Merit Alehi Salatu e Selam, në mbetet mirë me studiu Kur'anin Allahu Gjelle Gjelalu dhe me paracit për nga Merit Alehi Salatu e Selam në realitetin e ti. Në realitetin e ti, kështu që neve na obligohet, detyrë është farës për neve që në vazhdimësi me ligjerue, me ledzue, me hulumtue, cili është pejgamberi alejhi salatu vesselam, cila është rruga e tina, dhe mos mund ndiku prej emocionit, prej euforis, prej entuziasmit, asë një send, po me ndiku vetëm prej mendjes. Vetëm prej mendjes dhe vetëm prej kuptimeve të ajeteve dhe kuptimeve të fjalëve pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Andaj, kjo është një dobi e shkurt, të se ne ka përmend Muhammed Kutbi edhe pse ka një libër të veçan mbi këtë mesele, ku ka përmend hoxha se njeriu duhet me ditë se ardhja e islamit të vërtet nuk arrihet me emocion, nuk arrihet se ti do. Allah i ka disa ligje natyrore. Cilat janë ato ligje? Por shemu thot Muhammed Kutbi, Allah nuk e kanë da besimtarin për jo besimtarit në çështjet e ligjeve të natyrës, si uji kur ta lagësh e lagë edhe muslimanin dhe jo muslimanin. Zjarri e djeg edhe besimtarin dhe jo besimtarin në këtë dunjë. Nuk mundesh me thonë, pse jam unë besimtar, ligjet natyrore mua nuk më godasin, nuk është e vërtetë. Të godet ti ligjin natyror. Termeti, goditjet e ndryshme, tsunamet e ndryshme, lëkundjet e ndryshme të tokës e goditin edhe besimtarin edhe jo besimtarin. Dhe kur i ka thënë Aisha radhiyallahu anha, kur i ka përmendur pejgamberin shkatërimet, i ka thënë ja Rasulullah, i ka thënë oj dërguari i Allahut, wa fihim salihun, e nëse në ta ka njerëz të mirë, ai godet këta njerëz? Ka thënë naam, e gjel. Ka thënë sigurisht që i godet. Kjo është ligji natyror. Kur Allah e cakton për një popull me godit tërmeti, me godit shkatërimi, nuk e ndan besimtarin. Sepse Allah i ka vendosë ligjet, tërmeti e godet çdo njonin. Ai i cili goditet prej ligjit, ai goditet pa morë parasysh sa është besimtar e kështu me radhë. E neve këto sende duhet mi kuptue. Dhe pejgamberi alejhi salatu wasalam thot hoxha, nuk ka fitu me diçka të jashtëzakonshme. Nuk ka fitu me diçka të jashtëzakonshme, po ka fitu me diçka e cila është e zakonshme. Ligji i cili kuptohet. I ka morë pejgamberi alejhi salatu wasalam të gjitha mjetet e sqarimit. I ka morë pejgamberi alejhi salatu wasalam të gjitha mjetet e komunikimit. Por shemo pejgamberi alayhi salatu wassalam ka qenë rrethuar me njerëz të cilët kanë qenë kategori shumë e lartë, sikur Ebu Bekri. Pse Ebu Bekri? Ebu Bekri s'ka bërë gjunahe edhe para se me qenë musliman, nuk ka vjedh para se me qenë musliman, nuk ka bërë shirk para se me qenë musliman, nuk ka bërë gjunahe para se me qenë musliman. Ka qenë njerëz i cili kanë gjasur pejgamberit alayhi salatu wassalam. Omeri nuk ka bërë gjunahe para se me qenë musliman. Othmani ka qenë turp shumë edhe para se me qenë musliman. Aliju, mos folme për Alijun, radhiyallahu anhu, i cili ka qenë prej i vogël me pejgamberin alayhi salatu wasalam. Abdurrahman ibn Auf, ka qenë njëri shumë i disiplinuar edhe në jahiliet. E kanë rrethuar pejgamberin alayhi salatu wasalam njerëz të cilët ka qenë shumë kategori e lartë dhe këta njerëz e kanë përfaqësuar në të ardhmen islamin.
e kështu me radhë. Musabi, e kështu me radhë. Dhe më njerëz të cilët kanë qenë të dalum në përfacimin e islamit. Nuk ka mundësi zonjani me përfacu islamin e Allahu Gjelle Gjelalu, sepse njerëz nuk e pranojnë. Nuk e pranojnë. E është euforia e tjetër e cilë e thotë fol dhe thirë dhe ti. Ani pse s'di s'ka lidhje. Kjo është eufori, kjo quhet emocion. Ngritje emocionit, mirë po ajo që ka duhet njeriu me kuptue është se a dojmi me ndihmu qështën e Allahu Gjelle Gjelaluhu apo ndojna me ndihmu e emocionin ton dhe me shujt euforijen ton. Këtë janë dy qështë e cilat Hoxha i ka përmendë dhe neve në mbetet puna serioze dhe pun me shumë lodhje dhe shumë sakrific dhe ajo është studimi i thukt islami dhe paracitja në mënyrën më të mirë të fesë Allahu Gjelle Wala. Pastaj, nëse paracit në formë më të mirë me edukatën më të lartë, duke u ngjashur nga Amerit alayhi salatu wassalam. Dhe pas sa njerëzit e refuzojnë, ajo është çështje e tyre. Nëse ata njerëzit e refuzojnë, ajo është çështje e tyre dhe epsheve të tyre. Hoxha ka përmend se prej adhurimit Allahu xhallahu ala janë disa lloje. Hoxha përmend se çka është adhurimi, definicionin e adhurimit dhe e përsërit më shkurt definicionin e adhurimit, ku ka thënë Hoxha aqwalun wa a'malun min al-batinati wadh-dhahirati. Ka thonë, adhurim është, dhe mund kushtot dikush, qka është ibadeti, qka duhet me bo ibadet Allahu Gjellu Ala dhe qka i në definicion, themi, adhurim është, çdo fjalë dhe çdo vepër, të mbrendshme dhe të jashtme, të cilat i donë Allahu Gjellu Ala dhe është i kënaqur me to, këtë janë adhurime. Mbrendshme, të jashtme, fjalë, vepra, dhe mund edhe qka mendon, edhe qka flet, edhe me zemër. Andaj njeriu, kanë thënë dietarët, njeriu, Ibn Qayyim al-Jauziyja ka thënë, në Medarej us-Salikin, njeriu nuk ndalet duke fol. Njeriu, ka thënë realiteti njeriu të se nuk ndalet duke folaj, vazhdimisht fol. Ka thënë ajo që ka neve na është ndalue, është me fol, me gjumë pak. Dhe më dhe njeriu, vazhdimisht kur me ndonë, ato fjallë janë. Fol, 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 me mendjen e tina. Mirë, pa ajo që ka njeriu duhet me ditë, është se këto fjallë, kur të mërind me inëzirë të gjuha, du të më kontrolua. Nëse nuk e gnaqin Allah unë gjellohare, duke me ndalë. Nëse e gnaqin Allah unë gjellohare, duke me inëzirë. Fjallë dhe vepra të mërendshme të jashtme, të cëtë e gnaqin Allah unë gjellohare janë adhurime. Kjo është jeta jonë. Duhet me arrit të gjitha veprat tona dhe fjallët tona me qenë në përputhje ma ta shka e donë Allahu gjellohu. Dhe në këtë dozë, sa kemi prej fjallëve dhe veprave, që ka nuk e gnaqin Allah unë gjellohare, a që kena të mangësum imanin. Andaj të elisoneti imani shtohët dhe paksohët, duke u përputh me këtë realitet se njëri ju vazhdimisht lëviz, njëri ju është qenje lëvizse, vazhdimisht lëviz, prej se dale prej mitrës së nanës e ti në vazhdimësi pandal, deri sa ta godite e gjeli Allahu Gjellewala, aj nuk ndalët fare, rëzikshmëri e lartë. Andaj ka thënë Shejhul Islamin Utejmije, ka thënë realiteti imani të është se në asë një qast nuk ndalët, para me ndonë e farë rëzikshmëri është. Dhe njerëzit e morin këtë çështje hajgare. Hinë në islam, udhëzohet me një lloj udhëzimi dhe nuk e çon kokën pastaj. Ndërsa imani në vazhdimsi tash duke qenë ti në ligjërat, tash duke ndejtë te shtëpia jote, imani vetëm shkon ose te poshtë ose te rma. Ose ngjitet ose shkon te poshtë në shtresa të ulta. E njeriu duhet me qenë i kujdesshëm se në çdo hap të tij, shikim të ti, lëvizje të ti, dëgjim të ti, mendje të ti, filozofit të ti, imani ose i ka shku lartë ose i ka shku të poshtë. E kjo obligon njeriun që me mësu vazhdimisht. E obligon njeriun me lexu vazhdimisht. Me lexu fjallën Allahu Gjellu Ala vazhdimisht. Sepse nuk e din ku ato momente ku mund të mishku imani krejt. Allahu na rujt. Kështë që rrezikshmëria është e lartë, andaj duhet njeriun me mësu e këto mesele si duhet. Thotë Hoxha, min enuaj l'ibadeti el khaufu min Allahi Gjelle Gjelaluhu. Thët prej lojeve të adhurimit është friga prej Allahu te bareke wa ta'ala. Friga prej Allahu Gjelle Wala. Friga dhjetë se është vepër e zemrës. Vepër e zemrës. Ka thënë Allahu te bareke wa ta'ala, fela te khafuhum ve khafuni in kuntum mu'minin. Mos i kini frik armiqve prej shejtanëve e kështu me radhë, mirë po keni frikë prej meje. Keni frikë prej meje nëse jeni besimtar. Ka thënë Allahu te bareke ve teala, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Ka thënë dhe ata të cilët japin për hirtë Allahu xhallahu ala prej pasurisë së tyre dhe zemrat e tyre janë wajila, të frikshme se e dinë se kanë mukthit Allahu te bareke ve teala. Friga është prej
komponenteve të imanit. Pa frikë nuk ekziston iman. Argument është kjo ajet të cime ka përmendë Allahu te bareke u te ala, djetarë kanë thanë, Ibn Qayyim el-Juzije dhe Shejhu Usejmin Tejmije në kitabul iman, i kanë përmendë këto mesele se pa frikë në zemër, iman nuk ka. Ajë cilë nuk i friksohet Allahut, në qofë në minimalin e frikës, imani nuk ekziston në atë zemër. Nuk ekziston në atë zemër me fjallën e Allahu Gjelluara, kini frikë prej meje nëse jeni besimtar. Që dhe më dhënë se, pa tjetër me pas frikë në zemër, e që me qenë njeri ju besimtar. Ibn Qayyim el-Jauziye ka një fjallë të mirë në këtë aspekt, ka thanë, sa i përket fizikës së njeri ju dhe të mbrëmshme së njeri ju, kuraj ndin frikë prej diçka, cila është refleksi frikës të kaj, kur ti friksohesh prej diçkaj, rrezik jete, rrezik shëndeti, ekse me radhë, rrezik familje, rrezik fëmiju, çfarë do lloj rreziku, i cili shkakton frikë, ka thonë cila është reagimi i njeriu, ka thonë reagimi i njeriu është se i mbyllet goja. Kjo është reagimi i parë. Kur njeriu friksohet prej diçka, hesht. Hesht dhe sendi i parë dhe i fundit, çka don me arrit është me u largu çajo frikë. Dhe me shpëtu prej asaj që ka friksohet. Ka thonë, kështu e njëjtë është frika prej Allahu Xhelalu Ala. Ai i cili friksohet, hesht. Hesht dhe kur ka me fol, kur ta dije se ka me shpëtue. Kur ta dije se ka me shpëtue. Andaj shumica prej selefit të parve tonë, pse s'kan fol? Se janë friksue. Janë friksue dhe i kanë madhë fjallët e tëre. Dhe kur i kanë vetë, pse s'fol? Ka thonë se nuk e dije se a ka me kalu siratin apo jo. E kanë dalë tjetërin, ka thonë, pse s'fol? Ka thonë, ndale kohën, ndale djelin. Si të mund është me ndalë djelin, që mësë me mu logarit mu e këto mesele, atare ka mundësi me folë. Që që njeri ju të mi pas frikë Allahu Gjellewala, nëse dënë me pas iman Allahun të bareke wa te ala. Për nga meri alai salatu e salam, një adith ka thanë, adithën se në kanë zirë imam Bukhariun nga Ummil Ala, el Ansari radhiallahu anha, ka thanë alai salatu e salam, Wallahi la edri, Wallahi la edri wa ana Rasulullahi sallallahu alaihi sallam ma juf'alu bi wala bikum. Shkone që farë hadithë dhe kjo është prej hadithëve që ka thonë Ibn Qayyim el-Jauziye shumë të rishtuse. Ku ka thonë sallallahu alaihi sallam Wallahi la edri, Wallahi la edri. Ka thonë pasha Allahun unë nuk e di. Pasha Allahun unë nuk e di. Hadithin Bukhari. Ka thonë nuk e di a unë jam i dërguar i Allahot. Cilë është kuptimi? Dëmonë, unë nuk e di këtë meselës që ka me kalëzun fund. A unë jam i dërguar i Allahut, që do me thonë se ju Allah ma shumë nuk e dini. Që do me thonë se unë e i dërguar i Allahut, nuk e di këta. Një mesele. E ju që nuk jeni, pe nga merë, Allah ma me dozë matë madhe nuk e dini. Cila është ta e që ka nuk e dini? Ka ta sallallahu alaihi wasallam, ma juf alubi u ala bikum. Unë nuk e di se që ka me ndodhë me juve dhe me muhe. Për në ditën e gjikimit. Ka ta sallallahu alaihi wasallam, ma juf alubi wala bikum. Unë nuk e di, vallaj është betu për nga mele alejhi salatu e salam, unë nuk e di që ka bëhet me juve dhe asë ka di që ka bëhet me muhe. Unë është friksu për nga mele sallallahu e salam prej Allahu te bareke ve teala, se qka ka me bëhet Allahu Gjellewala me mu e qka ka me bëhet me juve. E kjo do me dhënë se njeri ju duhet me qenë i frikshëm, me ju friksu Allahu te bareke ve teala. Për nga mele alejhi salatu e salam, hadithin e kanë zirë Imam Tirmidhiu, ka thënë alejhi salatu vesselam, mara ejtu mithlen nari, nama haribuha, o mithlel gjennet, wala mithlel gjenneti nama talibuha. Ka thënë, s'kum pas i zjarri, nuk kum pas i zjarri gjehenemit. Ka thënë, flen, ajë cili du të me hikë për i saj. Ka thënë, nuk kum pa, sikur gjenneti, që e ka zanë gjumi kërkusin e ti. Nëmën, sa është i madhë gjenneti, ajë cili pretendon kërkimin e ti, flen. S'ka mundësi ajë cili dëshiron këtë gratë të madhe të gjennetit me fletë. E asë nuk ka mundësi me qene sakt kuptimi adithit. Dhe njerimi pas frikë zjarët, edhe e din që i ka zjarë të madhe, edhe din se jena kërcnu me zjarë, edhe ajë me fletë. Edhe mos me ikë për ati. Pa tjetër du të me ikë. Andaj ka prej selefit, në gjumë janë qunatën, a qësi i trishtuar, dhe i frikëshëm. E kërë ka pëjtë familja, qka kije, ka thonë më kujtu gjehenemi dhe më dukë se hinë ati. Edhe ju ka prish ndeja, ju ka prish rahatia, komoditeti. Sepse këta njerës i kanë besue gjehenemi. I kanë besue me bindje, jo me ilmë. Kena përmenë se ilmi dhe bindje janë dy sejnë të ndryshme. Me bindje, sikur tash që jenë gjami, që dush me besue ditën e gjykimit. Ajë cili beson këtë formë,
pa tjetër ka me pas frikë Allahun të bareke vëtëare. Ka thonë për nga meri sallallahu aleyhi sallam, gjithashtu hadithin e kanë zirim më të tirmidhiju, ka thonë aleyhi sallatu e selam, men khafe edlegj, kush friksohet, niset mëngjes, natën, në pak para mëngjes, në sifir, kush friksohet, niset mëngjes, vë men edlegje, bele gal menzil, e ajë cili niset para mëngjesit, arrin shtëpijen. Të më thonë, pa tjetër, njeriu me ecë, me lëviz, drejtë Allahu Gjellu Ala, i pas frikë Allahu të bareke, wa të ala, ela innesil atallahi ghalie, tha sallallahu a sellem, dijeni se artikulli Allahut është i shtrejt, dijeni se artikulli Allahut është i shtrejt, pasaj tha, ela innesil atallahi el gjenne, artikulli Allahut është gjenneti. Mën, Allahu e ka qujtë artikull, artikull dhe si në ki mundësi me ble, po kje artikull, ka thonë alej sallallahu a sellem, nuk është i lirë, është i shtrejt. Kjo botë është e shtrejt. Një shtëpi e kësaj botë është e shtrejt. Shkojnë me vite, derisa me arrit një komoditet të caktum. Shkojnë me vite, e kështu me radhë. Një arritje e kësaj dunjoje, ty të kërkon prej mundit dhe sakrificës dhe gjersitjes, që ka njeri unë e këput krejt, dhe që ka në fund është prej asaj që ka asgjësohet në fund. Aje cila është e pafundshme, shumë ma e shtrejt është. Shumë ma e shtrejt është. Andaj, për nga mire alej salatu sa me këtë adit, në ka të regu se njeriu dhe me pas frikë, se nuk, është, nuk janë sejnët të lira, për janë shumë të shtrejtët Allahu te bareke, wa te ala. Andaj, Allahu Gjellu Ala ka obligue që njeriu mi pas frikë, Allahu te bareke, wa te ala, dhe kjo është prej sejnëve të cilat janë komponente të imanit. Dhe ka shumë aditët se për nga mire alej salatu e salam, ka përmenë se shumë prej sureve në më kanë thimë. Në kanë zbarë flokë. Dhe hadithi më i njohur është, ku ka thënë sallallahu aleyhi sallam, shejjebet një hudur, u al-waqia, u al-mursalatu, u amma jetesa elun, u idhe shemsu kuvjerat. I ka pëmrejnë për nga mirë aleyhi sallatu sallam, disa prej sureve, hudin, surën al-waqia, surën al-mursalat, amma jetesa elun, idhe shemsu kuvjerat. Të gjitha këto sure, ka thënë Ibn Qayyim el-Jauzije, mbrenda këtyre sure flitit për kiametin dhe ndodhit e kiametit dhe xhenemit dhe xhennetit. Për nga meri alej sëllatë sëllam ka thonë shejjebetni, më kanë thi, më kanë thi në flokë. Dhe më thonë se friga, që ka efekt? Ka efekt edhe në fizikë, shifët ajo, del në pahë, që njeri i ka friga Allahu Gjellu Ala. Për nga meri alej sëllatë sëllam e ka lidhë zbardhën e flokëve të ti dhe mjekrës të tina me qka me këto sure. Se tematikët e këtyre sureve mu e më kanë thi, alej sëllatu wa sëllam. Andaj kjo është prej komponenteve të imanit, frika prej Allahu Gjellu Ala, dhe është vepër e zemrës. Është vepër e zemrës. Prej llojeve të adhurimit ka thënë hoxha është et tawakkul, mbështetja në Allahun Gjellu Ala, dhe kjo është prej veprave të mëdha. Dhe është vepër e zemrës, mbështetja në Allahun Gjellu Ala. Njeriu në këtë jetë, nëse nuk mbështetet Allahu Gjellu Ala, është i dështuar në të gjitha llojet e dështimeve. Çdo send çka e bën, e çka e vepron, e çka arrin prej suksesit, e ki prej Allahu te bareke ve teala. Në atë çdo çka e mbështet Allahu xhallahu ala, në atë çdo të ka ardhur suksesi. Në atë çdo çka e mbështet te fuqitë tua, në atë çdo të ka ardhur dështimi. Kto janë sende të lidhura njëra me tjetrën. Allahu xhallahu ala, një njeri i cili mbështetet tek Ai, nuk ka mundësi me humb ata. Sigurisht që nuk e humb qiellin Allahu xhallahu ala. Nuk e humb Allahu te bareke ve teala. Ata i cili mbështetet te Allahu xhallahu xhelalu. Pse përmend atë qiellin? Sepse Allahu Gjellera ka thonë, inna Allahi umsiku sema'a. Ka thonë Allahu Gjellera e mbanë qëllin. Në qëllin është i mbështetur të fuqia Allahu të bare kjo vë tala. Një njeri, i cili mbështetur të Allahu Gjellera, nuk ka mundësi me humë. Kjo është vepër e zemrës. Andaj thash, se imani është në zemrë. Imani është në zemrë. Aty buron. E prepërjasht shka janë sejndet? Prepërjasht janë disa gjurëm. Disa gjurëm janë. Disa reflekse. Mirë po esenca është në zemrë. Ka thënë Allahu tebareke ve teala, wa ala Allahi fetawakkalu in kuntum mu'minin, tek Allahu mbështetuni nëse jeni besimtar. Dhe Ibn Qayyim el-Jauzije ka përmend gjithashtu në këtë ajet se kjo është shart i imanit. Shart edhe Ibn Taymije. Shart i imanit dhe Imam Ahmedi. Pse se Allahu gjithmonë kur thoje nëse jeni besimtar, argumenton se kjo e përmendura, ajo e cila është kushtzue, është kusht imanit. Allahu ka thënë, në Allahun mbështetuni nëse, kjo nëse është kushtore, që do me thonë se pa mbështetje s'ka iman. Nëse jeni besimtar, në Allahun
mbështetuni. Ka thënë Allahu te bareke ve teala, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Në Allahun le të mbështeten besimtarët. Në Allahun le të mbështeten besimtarët. Ka thënë Allahu te bareke ve teala, in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu. Ka thënë Allahu xhallahu ala, nëse jeni që i keni besuar Allahut, tek ai pra mbështetuni. Nëse i keni besu Allahu xhallahu ala, te Allahu xhallahu ala mbështetuni. Dhe shumë e shumë ajete, shumë e shumë ajete zat e ka përmend Allahu xhallahu ala, se imani është bashkë me mbështetjen Allahu xhallahu ala. Që do të thonë se njeriu në vazhdimsi duhet me ndjej praninë Allahu xhallahu ala me veti. Wallahu ma'akum aynama kuntum. Allahu është me juve kudo që jeni ju. Kjo nuk ndjehet me trup. Kjo nuk ndjehet me trup, as me sy, as me vesh, as me goj, as me kur gjo hiq. Kjo ndjehet me zemër. Ti je në pranime njerëzi, je në pranime shoqëri, je në pranime familje, mirë po e ndjen praninë e Allahut me ty. Dhe kjo është prej imanëve më të mëdha. Ibn Qayyim el-Jauziyja ka thonë, kjo shijohet, sikur që shijohet ushqimi. Me zemër shijohet, me shije të zemrës, shijohet e ndjen njeriu. Allah është me mua. Allah është me tyje, atë të shikua, atë të vështrua, atë të vëzhgua, mbi këqirje, ka Allahu xhallahu ala mbi tyje. Kjo është prej imaneve më të mira. Kjo është prej ajkës së imanit, prej pjesës më të ëmël të imanit. Kur njeriu e ndjen praninë me Allahu xhallahu ala, e kur ti e ndjen praninë me Allahu xhallahu ala, Allahu është me ty kudo që ti jesh, nuk le. Allahu te bareke wa taala. Allahu xhallahu ala ka përmendur shumë ajete se imani është me tawakkul. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithin se kanë nxjerrë Imam Buhariu, Imam Muslimi, ka thonë sallallahu alaihi wasallam, yadkhulu al-jannata min ummati 70 alfan bila hisab. Ka thonë sallallahu alaihi wasallam, nga ummeti jam do të hyjë në xhennet 70,000 njerëz pa llogari. Pa llogari, çka do të thonë pa llogari? Prej ditës gjykimit, tamam të ringjallën, tamam të filloje llogaria. Kuptimi i hadithit është tamam të fillojë llogaria për të tjerët, këta hyjnë drejt për drejt në xhenet. Allahu na bofë rritëra. Mirë, po pejgamberi alayhi salatu selam, shikoni, këtu nuk e ka lidh as me emra, as me mbiemra, as me fizionomi, me kur gjo, e ka lidh me zemër. E ka lidh me sa me punë të mbrendshme, të sa ta sigurojnë hyrjen në xhenet pa llogari. Cilat janë ato? Ka thënë humul ladhine la yastarqun. Ka thënë ata janë të cilët nuk kërkojnë rukje. Nuk kërkojnë rukje. Dhe më dhonë, është i smut, ka breng, ka shtypje prej asaj botës tjetër e cila quhet bota e gjinve, e kështu me radhë, apo prej syrit, prej msyshit, apo prej zilijës, e kështu me radhë. Mirë, po nuk i thot dikujt banëm rukje. Nuk i thot dikujt banëm rukje. Kjo është cilësia e parë. E dyta, ualaje të tajjerun. Ka thonë, nuk kanë të tajjur. Qka është të tajjur? Të tajur, e kemi spjeguar në kitabu të uhid, qka është të tajur, shkurt, të tajur është prej tajr, prej zëtëshve. Arabët, kur kanë dalë me bëndë një pun, e kanë morë gurëzit dhe ju kanë gjujtë zëtëshve. Nëse kanë shku djathas, zëtëshët, a i ka vazhdu në qëtë rrugë, dhe kanë një satë punë, dhe ka fillu punën me kry. Nëse kanë shku zëtëshët në të majtë, e kanë dërprej punën, e ka thonë, ka mendu me pesimizm dhe me të zez dhe me të ardhë dhe ka thonë kjo punë është e keqe. Kjo të tajrë. Do me thonë, qka e quim në gjuhën e popullit, baksuz. Do me thonë, ti me mendu se një vepër, një shkak, një faktor, ka me ndiku në të keqen tane. A ata në Allah nuk e ka quit faktor. Nëse me ndonë për një faktor, qka Allah se ka bo faktor, se ka me ndonë diçka keq, kjo është të tajrë. Kjo është pesimizm. Nësa për nga meri sallallahu alaihi wasallam, që ka thonë hadith tjetër Imam Bukhari, ka nxjerrë gjithashtu, ka thonë sallallahu alaihi wasallam, ju gjibu nil fe'l, muë më pëlqenë fe'li. Fe'l. I thonë, ja Rasulullah, mel fe'l. I thonë, ja Rasulullah, qka është fe'l? Na fe'l e përkthejna optimizm. Mirë, për nga mësam, edhe një definicion tjetër. Tha, kelime të në tajjibe, një fjale mirë. Një fjale mirë. Me lejnë Allah u gjellu ala, në ligeratën e arshme, dhe të folmi për fuqin e ndikimit të fjales. Sa ndikon fjalat tek njeriu? A mundet një fjalë me e bën njeriu prej banorëve të xhenemit? Dhe a mundet një fjalë për 5 shkronjave me e bën njeriu prej banorëve të xhenetit? Do ta shohim me lejnë Allahu xhelle wala. Mirë, po kjo është prej optimizmit të thon dikush fjalë të mira. E kundërta,
me mendu prej rrethanave, kalon një mocë zez, jo kjo është dita kështu nuk bën me bo këtë vepër, këto janë të tajurate, të cilat janë pesimizma të kota. Për jonsëm ka thënë, u alaje të tajurun, e këta që hinë gjennet pa logari, s'kan të tajur. Këta e dinë se këtë sejnët i ka caktu Allahu gjellu ala, bismillah dhe ec rrugës. Nuk ka djathë majtë, ndull kjo, nuk ndull kjo, këto sejnët janë të kota dhe janë palovra. Pas e ka thënë, u ala rabbihim jetë u këllun. Dhe cicija e trejtë, ka thënë dhe të zotë i tëre mbështetën. Të zotë i tëre mbështetën. Disa djetarë kanë thënë, këto janë tri cilësi, disa ka thënë janë dy cilësi, e kjo e trejtë është rezultat i këtëre dijave. Dhe thënë, dy grupët e kanë këtë cilësi, disa ka thënë janë tri janë. Ma e vërtetë se janë dy. Më thonë, nuk kërkojnë me varukje, nuk kanë pesimizëm, a pesimizmin e shëshron njeriu në jetë sa shumë. Sot kam e mgodit e keqja, nesër kam e mgodit e keqja, nesër kam e mdodhë kështu, nesër a kështu, vezveset të shumë të të njeriu. Më thonë, njeriu është i goditur me këta. I goditur me këta. E Allahu te bareke ve teala ka urdhëruar mos me pas këta. Më kjo nuk është e lehtë. Kjo nuk është fabrikim për jashtë. Është ndjenjë prej mrena. Me ndjesë se çdo sa ne ka caktuar Allahu te bareke ve teala, ndaj pejgamberi sa më ka përmendë se prej cilësive të cilat hin në xhenet pa llogari është mbështetjen Allahun te bareke ve teala. Në Sunan e Abu Daud, Tirmidhi, Ibn Majah dhe Muhammed e kanë dhënë hadithin e pejgamberit alayhi salatu wasalam ku ka thënë sallallahu alayhi wasallam at-tiratu shirk, at-tiratu shirk. Ka thënë pesimizmi është shirk, pesimizmi është shirk. Unë kjo me mendu ti se dul moca zez. Dhe sot është kjo ditë, filan dita, dhe kjo është filan data, dhe këtë ditë sa herë ndodhin të këqija, e kështu me radhë. Ka për njerëz që ka përmend Hoxha Muhammed Ibn Salih Al Uthaymeen, e ka përmend një vezvese që ka thonë, shejtani as lart ka shku me disa njerëz, sa që shikonet që ka manipulue. Do shtë edhe neve në ka ndodhë kjo. Ka thonë, e qelë Kuranin, ka thonë, ka... kanë kallëzu njerëz, thot Hoxha Ibn Uthaymeen, Allah e mëshiroft, thot më kanë kallëzu disa njerëz mua, kanë pyet se ju ka ndodhë kështu dhe kështu. Dhe do të shire ku ja ka shti pesimizim shejtani. E ka morë Kuranin dhe e ka qelë. Me lezue. Edhe në moment i ka ndalë ajetet e qafirave dhe kërcnimit. Shejtani ka thonë ti je piktinve. Që kjo është argument se ti je piktinve. Lungë shejtani me njeriu. Që du të me pas njeriu shumë kujdes. Ka thonë Ibn Uthaymeen se kjo është prej të tajurit. Kjo, qa ka lidhe ti ku e ki qelë Kuranin? Qa ka lidhe ti ku e ki qelë Kuranin se Allahu të ka dash me të ka dhu se ti ve kjo filozofia qka njeriu t'ja ngarkon shpirtin dhe mësane e mshelë Kuranin dhe nuk e lezon. Se normal, nëse ti bindësh prej këtë bot dhe të mbizotron në mendjen tanë dhe mentalitetin tanë se ti ki me u gjek 1,000,000% dhe se Allahu t'a të qu shenja se ti ki me u shkatruhe, që shki me jetuhe? Që shki me pas optimizm dhe jetë të mirë në këtë dunja, s'ka mundësi. Andaj duhet më mbështetë në Allahu Gjelluara, se Allahu Gjelluara nuk ja do njerëzit të keqen, po ajo që ka është të keqen është për veprave të veprave tonë. Andaj ka thonë bëjmësam, e tira të shirkë, pesimizmi është shirkë, edhe pse është shirkë i vogël. Shirkë i vogël kalon në të madhë. Për nga mirë alai salatë e sëlam, hadith tjetër ka thonë alai salatë e sëlam, lau ennekum të wakkeluna ala Allahi haqqa të wakkulihi, si kur ju të mbështetën në Allahun, haqqa të wakkulihi, me mbështetje të haqët, për një me mbështetje. Hakikat mbështetje, që thot, alai salatu selam, le rezakakum kema jërzuku të tajra, të gdu khimasan, vë të ruhu bitanen, ka thënë salatu selam, si kur të mbështetje një me mbështetje të vërtet, atërë Allah ju furnizon juve, që shi furnizon zështë. Që shi furnizon zështë, ka thënë salatu selam, të gdu khimasan, dalin në mëngjes të uritura, khimas, dhe kthehen të ngopura. Ibn Qayyim el-Jauziyje ka thonë, disa njerëz e kanë keq kuptuar këtë hadith. E kanë menduar se tawakkuli është mund mbështet në Allahun xhallahu ala dhe Allahu më prit me të furnizuar si zogu. Ka thonë mirë, po pejgamberi sa më ka treguar në këtë hadith se cila është mbështetja e vërtetë, cila është mbështetja e vërtetë, sepse këtu mundet më ardhë ngatrimi. Këtu mundet më bëj sofist njeriu dhe dervish. Allahu na rujt. Mos nga mos kuptimi i sendeve. Çka un jam i mbështetur në Allahun? Andaj, thot një hoxh i Egjiptit, Mustafa Sadi, Karrafej, thot disa njerëz kaderin e definojnë me dembeli. Dhe mund, definicioni kaderit e ata është dembelia. Mos me lëvizësh kader. Dhe mund, të rritë të shpia edhe pratë kokër shpinës, kjo është prej kaderit Allahu Gjellu Ala. Kjo është akusë të ndaj Allahot. Thot, i bënkaime dhe kjo adit është keq kuptue. Qish, për mësëm ka thonë, nëse mbështetin Allahun, Allahu ju furnizon si zështë.
edhe ka këtë regu që shi furnizon, te gdu, dalin mëngjes dhe fluturojnë e kërkojnë riskun, dhe kthehen në vendet e tyre, në qerdhët e tyre, të ngopura, dhe më donë lëvizin, dhe më donë të lëviz, dhe mbështetesh në Allahun, dhe Allahu sigur të asil riskun, Allahu sigur të asil riskun. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasallam, hadithin që ka nxjerr Imam Buhariu, dhe kjo është hadithe shumë të mëdha, ku ka thënë sallallahu alayhi wasallam, wa'lam anna ma asabaka lam yakun li yukhti'ak wa ma akhta'ak lam yakun li yusibak. Hadithet që pejgamberi sa më ka këshilluar djalin e mizës së tij Ibn Abbas radhiyallahu an, ku i ka thënë se një hadith i gjatë, ruaj Allahun, Allahu të ruaj ti, kujtoj Allahun në rahati, Allahu të kujtoj në vështirësi. Dhe këtë ka përmendur pejgamberi sa një hadith, një pjesë të hadithit, se sa ka rol mbështetjen Allahu xhelle xhelalu. Çe ka thon? Ka thon, dije se ajo çat ka godit nuk ka pas mundësi me ta huç. Nuk ka pas mundësi me të iktje. Kaderi, domethën, pejgamberi e ka ilustruar në mënyrë figurative. Ma asabek lam yakun li ukhtak, li ukhtiak. Isabe përdoret për gjujtje me shigjet. Domethën për gjujtje me shigjet. Kur kaderi ti do me të godit me diçka, e të caktu filani birit filanit, mos mendo se ajo ka me huq dhe ka me godit atë tjetrin. Jo, se ajo është drejtu për ka ti. Edhe ka thot pejgamberi, dhe ajo e cila nuk të ka godit, dhe më thonë, s'ka mundësi me të godit, nëse Allah e ka drejtu kaderin dikun tjetër, ajo është godet tije. Kjo është qëtësia absolute. Kjo është qëtësia dhe rahatia absolute dhe mbështetja në Allahun xhelaluhu. Ajo që të ka godit, dije se me adres ka orda jo. Prej të Allahu te bareke ve teala, me emën, me mbi emën, konkretisht për tyje, dhe s'ka pas mundësi me ta huq. A ka ma sharim ma i dur se kjo? Dhe kuptim ma i dur i kaderit se kjo? Ajo që të ka godit është prej Allahu xhelaluhu. Dhe ajo që ka nuk të ka godit, nuk ka mundësi me të godit. Dhe mu mblet të gjithë njerëzit, hadithi vazhdon, mu mblet të gjithë njerëzit me të largue ti një sen që ka Allahu të ka caktue, së mundë me të largue. Kjo bindje e madhe. Ketë sot 7 miliard dhe 300 milion mu mbledh, dhe ti me ta dhon një send, Allahu zdo me ta dhon, së në ta japin. Dhe e kundër ta. Me ta morë një send, Allahu do me ta dhon, së në ta morën. Se Allahu është ai cili ka sendet në dorë. Andaj, prej mbështetje, prej imanit në Allahu xhelaluhu është edhe mbështetja në Allahu te bareke ve teala. Dhe prej imanit ka dhënë hoxha dhe ibadetit është rajaullahi ve liqaihi. Ka thënë shpresa në Allahun xhelaluhu dhe shpresa në takimin e tij. Dhe me këtë e përfundojna. Domthonë, friga, mbështetja në Allahun xhelaluhu dhe shpresa. Dhe hoxha ka përmendur prej adhurimeve të tjera të cilat janë adhurime të zemrës, adhurime të zemrës. Mirë, po janë pjesë përbërëse e imanit. Nëse mungojnë, mungon imani. Dhe neve duhet me shoshit vetë vetën, çdo njoni vetë vetën. Dhe me i pa, sa e kam frigën, sa e kam mbështetjen, sa e kam frikë respektin, sa e kam shpresën, e kështu me radhë për adhurim. Sa e kam kërkimin e ndihmës, siç do të vjenë në ligjëratën e ardhshme, isti'ane, isti'adhe, sa e kërkon prej Allahut mbrojtjen, e kështu me radhë. Rajë, thotë hoxha, kedar rajëu, kështu është edhe shpresa. Prej imanit dhe prej adhurimit Allahun xhelle xhelalu, ka than Allahu te bareke ve teala, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Aitili e shpreson takimin e Zotit të tij. Domethën njeriu duhet të shpresoj takimin e Zotit të tij. Se pa e shpresuar takimin e Zotit të tij, jeta është e egër. Jeta është shumë bishore. Andaj ateista thonë se jeta është xhexhez. Normal, në botë kuptimin e tërë është gjë gjësë, sepse nuk e din realitetin e kësaj bote, dhe ku kanë me përfundue, nuk e din ku kanë me përfundue. Thetë Allahu te bareke ve teala, femen kene jërgju lika e rabbihi felja'mel, a i cili shpreson takimin e Zotit të ti, felja'mel, let punoje, dhe më dhonë, a i cili shpreson, punon. A dhe ka dhonë Ibn Qayimi, në dawet dawa, në livën e ti se mundja dhe ilaci, ka thonë, kjo ajet e ban dalimin mes shpresës e vërtet dhe iluzionit. Cilë është iluzioni? Iluzioni është me mendu se ka me ta falë Allahu dhe ti nuk ban kur gjo për Allahu. I ban gjunaat, nuk i ban adhurimet dhe thu, Allahu ma falë, se Allahu ka furë. Kjo është ka thonë iluzion. E cila është shpresa, se prej për jashtë, edha ish ka shpreson, edha ish ka ko iluzion, njësoj folin.
Edhe ti thuj jam të shpesur mëshirën e Allahut, edhe ai cili ka iluzion e thot jam të shpesur mëshirën e Allahut xhelle xhelalu. Dallimi është ka thon femen yerju liqa Allahi falyamal. Ai cili shpreson takimin me Zotin e tij, falyamal et punoje. Sepse s'ka mundësi mos me punu. Pastaj ka thon Allahu te bareke ve teala wala yushrik, let punoje vepër të mirë dhe mos ta shoqëroje Zotin e tina me kërkan. Punoj vepra vetëm për Allahun te bareke ve teala dhe kjo është ajo e cila të garanton ti tek Allahu xhelalu ala shpërblimin. Ka thënë Allahu te bareke ve teala men kane yarju liqa Allahi fa inna ajra Allahi laat wa huwa as-sami'ul alim. Kush e shpreson takimin me Allahun, takimi me Allahun ka ardh. Domthonjë një ditë për ditë njerëz kanë takuar me Allahun te bareke ve teala do e mos. Këtë kena mu taku me Allahun xhelalu ala. Pa e cili ka shpesu takimin me Allahun, normal se është ma i lezet që ma i takim. E normal se Allahun xhelalu ala e mirë prata ta i cili e ka prit takimin me Allahun, Allahun a bofre atër të cët e mirë presin dhe malëngjejen për me taku e Zotin e tëre. Pasaj thot për nga meri sallallahu aleyhi sallam se Allahun xhelalu ala ka thonë në hadith kutsi, hadithin e kanë zirë imam muslimi, ka thonë sallallahu aleyhi sallam e në inda dhanni abdi bi. Ka thënë sallallahu alaihi wasallam se ka thënë Allahu te bareke ve teala un jam tek mendimi i robit tem për mua. Fel yadhun ma sha, let mendoje për mua çka doje. Let mendoje për mua çka doje. Si të mendosh mirë për Allahun, të trajton mirë. Si të mendosh keq, Allahu të trajton në ata në përputhje me mendimet e tua. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin e ka nxjerr Ebu Daudi ka bëu lutje te Allahu xhella xhelaluhu. Çfarë lutje? Ka thënë Allahumma rahmetaka arju fala takilni ila nafsi wala ila ahadin min khalqika tarfata aynin. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o Zoti jam. Ka thënë mëshirën tënde e shpresoj. Mëshirën tënde e shpresoj. Të gjithë shpresojmë mëshirën e Allahut te bareke ve teala. Keni kujdes, dhe vini re se në mëshirën e Allahut shpresojnë edhe të krishterët. Mëshirën e Allahut shpresojnë edhe jehudët. Të gjithë të cilët pretendojnë se kanë pejgamber pas tyre shpresojnë në mëshirën e Allahut. Mirpo Allahu ka mohuar. Dhe kur kanë thënë se la yadkhul al-jannata illa man kana hudan aw nasara, nuk hyn xhenat përveç krishterëve dhe jehudëve, çka i ka thënë Allahu? Tilka amaniyum, këto janë fantazitë e tyre. Në ka dallim mes shpresës dhe fantazisë. Allahu xhella ka thënë kul hatu burhanakum, bërni argumentin. Njeriu duhet me shpresu me argument, se është në rrugë të drejtë, me argumente të drejta. Jo pse, shikone, botë kuptimi i të shumicës të njerëzve, edhe të këneve muslimanët, cili mbi zëtronë, cili botë kuptim, na kena me shpëtu se jena na. Edhe ata thonë qashtu, na kena me shpëtu se jena na. Edhe gjdo gjema thot na, na. Mirë, po neve dhe të me pas kujdes, se nuk shpëtohet të Allahu me na, se na, pse ti? Pse me ndonë se Allahu na trajton neve mirë, se na mendoj na mirë për vetën? Pse me mendu kështu? Pse Allahu duhet me na mëshiru neve vetëm se na kena mendu sa i na mëshiron? Pse? Pse mës na mëshiroj edhe ata e tjetërin cili ka mendu kështu si na njëtë? Pse? Pse Allahu me dalu ata i cili ka mendu njëtë si ti? Edhe aj me i nxënet dhe ti me i nxënet. Ku është dalimi? Dalimi është vetëm një nisen. Kul hatu burhanakum. Thua e sjell një argumentin e juve. Bërë dëshmit, provat. Asa për, sa i përket palavrave dhe prallave dhe miteve dhe iluzioneve dhe fantazitë të gjithë i kanë ato. Mirë po e qka të shpëton të Allahu xhellahu ala është argumenti. Me shpresu me argument të Allahu te bareke ve teala. Andë ka thënë pejgamberi, mëshirën tënde e shpresoj. Pasa ka thënë, fela te kilni ila nefsi, vela ila ehadim min khalkik, mësë më lenë në mbështetjen e vetës time, asë në mbështetjen e në dikan për i krijesave tua të tjera, asë sa lëvizja e syrit. Dhe më thonë se rëziku i madhë është kur njeri ju mbështetet në aftësit e ti, mbështetet në fuqinë e ti, në takatin e ti dhe bje. Bje, pa tjetër. Së të kujtohet asë një shkronjë. Mbështetet në memorien ta në mbështetjes dhe nuk të kujtohet asë një shkronjë. Dhe të gjithë dhe ju ndodhë kjo. Shkon në provim dhe në test dhe të gjithë dhe shka kanë hina për provime, në për shkollime, shka janë shkollue, e din se kur mbështetet në aftësit e tua dhe e merë lapsin dhe nuk kujtohet asë një përgjigje. Dhe e din se Allahu është të botë diçka me tije. E ta mënda kushtet e Allahu në gjellë vala dhe mbështetës në Allahu në te bare kjo vëtala, me marën e shkaceve, atër pun të ecin shumë rrjedhshëm. Shumë rrjedhshëm. Ata njeri ju duhet me lutë Allahu në te bare kjo vëtala, që mos me u mashtru dhe mu vetë mashtru me ata se une jam une. Dhe se une ka me mëshiru Allahu se jam une. Jo, Allahu i mëshiron prej robëve të ti të cilët, fel ja'mel amelen salihan, vela ju shrik bi
ibadeti rabbihi ahadan, le ta punoje një vepër të mirë dhe të punoje vepra të mira dhe mos ta shoqëroje Zotin e tina dhe mos t'i boje ortak Allahu te bareke ve teala në asnjë prej adhurimeve të tina. Këto janë disa prej adhurimeve. Këto janë disa prej adhurimeve të zemrës, të cilat adhurime reflektojnë në jetën tonë. Nuk kena mundësi me mohue këtë refleks. Sikur që do ta shohim me lejen e Allahu xhallahu ala në ligjërat të veçantë se sa ka ndikim fjala e mirë, mendimi i mirë. Shkencëtarët dhe psikologët thonë se njeriu në ditë i sillen sa për mendime, 60.000 mendime. 60.000 mendime njeriu në ditë, në 24 orëshin e tij vetëm sillen vërdall. Për këto 60.000, sa prej tyre janë të këqija? Sa janë të këqija? Dhe nëse janë shumica të këqija, sa ndikojnë ato në rënjën tonë, në ngarkesën tonë, të kputin krejt ato? E çka duhet me boneve, si besimtar? Besimi është komponenti i cili ti ndihmon me mendu mirë. E kur të arrish me mendu mirë edhe jetë të shkon mirë. E lusim Allahun të barë kjo vëtë ara, që Allahu gjellëvara me nabo për e atyre të cilat e adhorojnë, Allahun gjellëvara me frik, me shpres, me mbështetën e Allahun të barë kjo vëtë ara, e lusim Allahun gjellëgjellëhu, që Allahu të barë kjo vëtë ara të në mëtsoje më kom për e atyre të cilat kanë besim të sak në Allahun gjellëvara, iman të plot në Allahun të barë kjo vëtë ara, e lusim Allahun gjellëvara që Allahut në mëtsoje mi kuptu fjallë të tina, fjallë të pengamerit sallallahu aleyhi sallam, e lusim Allahun gjellëgjellëhu që Allahut të barë kjo vëtë ara muslimant këtë që janë Allahut të ndihman, të burgosit të muslimanëve Allahu të liran, e lusim Allahu në gjellëvala që të najabe për fundim të mirë, e kulu qauli hadha, wa staghfirullahi li wa lakum, wa staghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.